Tonito, mos e hum një Toniton, këtë liber do të gjeni në librarin duka e gjeni e patëm edhe Ilirioane, në cilja të regoj detajet shumë ta se shfar përfshijet branda kopertinave të këti rëfimi, që shumë i lezeqëm, sidomos për fmi, po edhe për të rritur, pse jo. Këtu në studio kam Besnik Shoalen nga festivali Banff Mountain Film Festival Kosovo, i cili ka filluar, në fakt ka filluar sparin në kanoat në vitet e 70-ta, sot është prezent në 20 shtetet të botës, Kosova më në fund ka marë, po them kështu, përfaqësinë e këtij festivali, tashmë do të jetë edhe në Kosovë, por peripetitë se si është sjellë në Kosovë, se si është taku vetë Besniku me protagonistët e këtij festivali, na i tregon edhe na i rrëfen këtu në studio. Besnik, kënaqësi që të kemi këtu. Faleminderit, mirëmëngjesi, edhe faleminderit që na japët hapësirë me ardhmë fol për festivalin tonë. Është kënaqësi. E patëm një rrëfim para se të futemi këtu në studio, që e diskutuam së bashku me Besnikun, që për një me ka qenë pak sfid, po takimi i rastësishëm, po më duket është bo dikun në Francë, nëse s'ka boj. Në Francë apo në Kanadë? Në Helsinki, në Finland, 2013. Qysh ka lindë ideja mas pari me sjell, a ka qenë ai takimi i rastësishëm në Finland, kur edhe ke qenë duke shëtit atë qytetë dhe e ke pas që ka ndodhë një ngjarje diku, hajde të shojmë të shkojmë edhe të shkojmë të ofrojmë. Qa ka ndodhë, qysh ka ndodhë? Po, unë në atë periudë, sa isha këthy prej Kosovës në Finland, kam qenë këtu jetu këtu, edhe një mrambje mas ushtrimeve të hecë, një mrambje të ftoft të vjeshtës, e pashë është të ndodhë diqka rreth maleve, njërin prej kinemave ma klasike në Helsinki. Edhe u futam rranda dhe pashë që kishin qenë në pauzë, më ndej i pyta disa vetë, ndrejtun me organizatorët, me bisedu me ta dhe i pyta ta shë a ka mundësia, dhe nëmësi që jam entuziasti i maleve, i sporteve malore, a ka mundësi me ardhë dhe onë me pa filma, ose ku muj me ble bilet. A muj me ditë Besnik te qëka të ka dërgua atje, a je aqë fans i maleve sa që këtë dash me vizitu atje? Jo, në fakt, unë jem rritë atje. Je rritë atje, oke. Po, pak a shumë edhe atje edhe këto. E pastaj, po, pastaj në tregun që du më thonë biletat veç jënë shqitë mrena një dherë në dy javë, kur i kanë informu në përmes e-mailave, edhe s'ka pas bileta me i mrena, edhe më ofru një karik të thjesht, shku në gjetën dikon në podromë, edhe më ofru në ullë afer organizatorve, edhe në fakt, momentin e parë që i këm pa filmin e parë, jem dashëru edhe më ka shku mendja që kishë me qenë mirë me pru diqka këto. Po, më ndaj të jetu herë kënej, herë anej, dere që dy vite nuk kom mujtë me bo këtë objektiv si realitet, e tash që dy vite kemi fillu negociatat për me pru filmin këtu, festivalin këtu. Festivalin, po. Po, përshka kështë jemi vend i vogël, është dashtë mi bindë bëgi shumë, mi tregu që edhe pse jemi vogël, kemi shumë dashtë një rrëth maleve, rrëth sporteve, kemi komunitete shumë të mira, edhe kështët. Ma më fundu bëndëm, festivali është në Kosovë, logaritë të jetë në mesin e 20 shteteve, të mbohat edhe këto. Sa kemi na potencial për me realizu një festival? Jo pëse nësë kemi se me realizu edhe me organizu, jemi gogja të mirë. Po nëse flasim për pjesëmarjen e vendazëve këto, me dokumentarë dhe filma, a kemi potencial në këtë pjesë, Besnik? Besoj që kemi shumë potencial, po po më duke që deri tash nuk ka qenë ashtë dhe të temi interesantën ashtë për film bërësit, kështë që po shpresojmë që masi që dhe dvinë mi pa filmat në ashtë dhe inspirohen me bojnë në një film dokumentarë shkurt rreth storjeve të ndryshme që kanë bojnë me Kosovën ose me entuziast maleve tona. Kryesisht qëfar tema do të trajtohen në këtë festival, cili është qëllimi festivalit, Besnik, ta sqarojmë edhe këto apër pjesën e publikut që përna shojnë? Po, dhe me thonë, prej filmave matë mirë që garojnë, që janë dhe rrëth 300 dhe në 400 filma në Kanadë qëto vitë, përgjedhët një grupi filmave, dikun rrëth 40, për me ullëtu në për vendën ndryshme të botës, prej Amerikës, deri në Australië dhe qdo sen në mesin e tyne. Ndërsa, na jemi munu, i kemi zgjedh 16 filma për mishfaqën në Kosovë, 8 filma për mbramja, edhe jemi munu me prej eksportet që ose veç ndodhin në Kosovë, ose që kemi potencial mi bo në Kosovë, por një kësisht jemi munu me pru edhe diçka që
është pak, si më thonë, është shumë e jo e zakonte na, për shambull, surf në akull, ose kite skiing në Antarktik, është diçka që, ose kayaking, është njëra prej protagonisteve që cila ka udhtu 32 km vetëm me fuqi të njeriu, dhe më thonë, 32.000 km rreth 4 vite e gjysë, edhe e tregon krejt storjen, edhe që është ndryshon ajo edhe fizikisht, gjatë 4 viteve e gjysë. Dhe më thonë, këto e nësane që na nështëta nuk mundëm mi bo, po s'paku motivohen pak për me shku dhere në Ngërmi ose dhere në Brezovicë ose në Malet tona. Besnik, a ka qenë sfidë me i sjellë edhe këta filma dhe dokumentarë këtu në Kosovë me u transmitu me datën 56 dhe tjetë festivali në Kino Armata? Sa i përket organizimit, nuk ka qenë sfidë, ata kanë qenë tetë kooperativë dhe na kanë dihmu shumë, po për shkak të pandemisë kena pasë sfidat të lloj-llojshme. Edhe për fatë mirë kemi besu njërë naive ndoshta që ka me ndodhë që këj festival në 78. Në 78 e torë, edhe asë njëherë nuk kemi mendu që duhet me shty datat ose me shku online. Shqy që se keni pasë në 7 orë ose në ngosht se ishtë shty pa tjetër. Qajo, në fakt, një kosesht veç kemi punu edhe një format tjetër për me bo festivalin në hapsirë, dhe më thënë ambient hapur, po në shtunën e kalume bashkë me krejt ekipën edhe në koordinim me kanat kemi vendosë që prapë se prapë ma mirë është me shku në planin filestar, më thëmi, mi shfaqë filmen të kinemati, ku edhe i takojnë është. Tash, krejtë këto rëfimet që janë në filma dhe dokumentar, a ka rëfim që është i filmum vetë nga personajë cili e ka përjetu ndoshta ndjenjen me qenë në një avantur që se kemi përjetu asë një në tjerët? Po në fakt të shumica e tyne janë ose si grupë që e kanë gjiru vetën, ose për shembul në këtë rast për filmin Home, cilin veç folja pak, ajo është një personet cila puton me kajak, me jaftër dhe e ka filmu vetën në situatat ndryshme dhe në situata tjetë rëzikshme. Kështë që filmi është shumë i prekshëm një kosisht, po edhe në fund arrinë në cak në Londër aty ku ka pas me shku edhe dalin krejt komuniteti i kajakave dhe për cilin diri në pikën finale është tepër inspirus si film. Është shfaqet në natën e dytë në programin Blue. Si do tjetë programit, ashtë flasim pak për programin para se të flasim për aplikacionet për vitin e arshëm, se ndoshta derin vitin e arshëm do të kemi edhe një film vendor, ose një dokumentar vendor që ka me të regu për pjesën. Kemi diçka po më duke, diçka ka, e di kështu sigur që dikush ka realizu diçka nuk po më kujtohet momentalisht, e kemi pas këtu edhe storje në mëngjes, dërisa Milotit një apca informat ashtes. Si do tjetë programit, do të mbohat për dy natë, do t'jetë mbrojmje, do të shfaqen filmat, 15 filma janë nga shumë vendet botës, që shi keni ndoa, Besnik? Dhe me thonë, programi parë quhet Red, ose programi Kuq, edhe programi Blue, e cili është programi dytë, programi kaltërt, i kemi 8 filma në program, dhe me thonë, 16 filma në total, edhe filmat janë, nuk mundu me thonë që programi parë është maj mirë se i dyti, se janë është një balansë shumë i shëndershëmë dhe jemi mundu që me lujtë edhe me emocionet të audiencës, të më thonë, kemi filma që janë shumë arktus, kemi filma që janë pak ma dhimë shumë, po më ndaj i balansojmë djenjat, kështë që nuk kam e dalë është kush nga sala i piklumë. Ndërsa, sa i përketa, a kemi pas film bashkë në këtë edicion, në edicionin e 2019, s'ka garu filmin Narcesi, cili është realizu nga Teton Gravity, nëse s'gaboj, në Brezovicë. Ata janë snowboardera ndërkomtar. Në fakt e kemi në trailer 3 minutësh, mundim i po disa sekuenca nga Brezovica, po filmin nuk ka qenë pjesë e World Tour, për ndryshe
pa dyshim që e kishim marrë edhe ato. Kishim marrë, po e vërtet është. A do të ketë ndonjë kusht për krejt ata që dojnë me qenë pjesë e festivalit në vitin tjetër, se tashmë veç është përfundu gjithçka, veç po pritet me u transmitu këta filma në dy natët me datën 7 dhe 8 tetor. Pa ka me pas kushte shtesë për vitin e ardhshëm, për shembull, cilat do të japën udhëzimet nga jo si protagonist i festivalit në Kosovë, që nëse doni me marrë pjesë, kjo duhet të jetë tema, ose këtu duhet gjirohet, ose qysh do të shkojë kjo pjesa? Në fakt, masi që në operojmë si franchise i festivalit kanadesë, ne nuk kemë garë në garë të filmave këtu në Prishtinë, po i inkurajojmë edhe i përkrahëm kënda që bënë dhe një film rreth sporteve malore, edhe nëse ka nevoj ju hapim rrugë me Kanada dhe ju ndihmojmë, ju qesim kontakt dhe ju përkrahëm që filmat tonë më shfasë edhe atje. Sa i përket audiencë... Shtu kështu u lidhë, se që kështë pjesa nështë ta më rëndësishme, me qenë se që ta e kemi marë franqizën për një festival të tilë, shumë e lidhë, nështë ta më deportu edhe jashtë me që këta dokumentuarë dhe filmat të ekspeditave të ndryshme që përjetojnë shumë persona. Nështë ta plusin matë madhë dhe e poshtë e kjo pjesa që e keni mëndu edhe jo, besnik shumë mirë. Po, exakt, edhe për mu që më thonë që ajo nështë ashtë dhe njëra prej objektivave, krahës asaj që doj me motivu rinin tonë, mu marrë me sporte, nështë ta me motivu edhe kinematografin që me bo filmar e sporteve, e si shambull për shambull në Amerikë, salat e filmave që kanë pas mas shumë të shqyqus kanë qenë 1600 persona. Nëse u thënë nga Amerika, në Afrikë t'jugut, në Antarktikë, në Kinë, në Indi, ose ku do në vendet skandinave, është një mënyrë shumë e mirë me promovu edhe turizmin tonë edhe kapacitetin cilin e kemë këtu edhe sporteve dhe shumë thonë edhe mentalitetin. A do të ketë për këto dy det me datën 7 dhe 8 workshope për persona cilë do t'jenë pjesë e këti festivali, gjithësësi që duhet respektuar masat, pa tjetër, do tjetë numri limituar e të ftuar vetë? Për fatë keqë jo, dhe më thonë, është vetëm shfaqja filmëve edhe, si më thonë, me funksionu pak si urë lidhësën mes influencuzve ose mes komuniteteve cilat funksionojnë në Kosovë edhe në Shqipni, në Tiranë. Për shambu, kemë edhe njerës që kanë marë prej Tiranës edhe jemë shumë jem shumë të gëzu shumë për këtë sen, se në tarë më pretendojmë që mu hapë edhe në Tiranë, apo në për qytetit Tiranë, në për Kosovë. E mira e të mirës është që sigurisht në këtë festival dy detësh që do të mbohat në Kosovë do t'jenë krejt ata që janë adhurues të ekspeditave të ndryshme. Kemi plot, kemi në fakt mësafir që edhe i kemi këtë në studio, njëana për ty në është Uta, është Noli që qëndrën pjesën në Brezovicës, a i pëm duket kështë një vjetë qëndrën atje, dy dhe dhe vjetë në Prishtinë. E përshëndesim këtë ata që përna shojmë prej këtyre që i përmendëm. Edhe përshpesojmë që festivali do të hecë mirë besnik, është viti parë. Sigurisht që pa tjetër do të hecë mirë, se s'ka zgjidhje tjetër, përshka kësë do të ketë vetëm transmitimet të filmave dhe dokumentarve që janë marë nga jash dhe janë sjellë këtu në Kosovë. Kënaqësi që të pohata në studio. Faleminderit shumë për juve, për krahje dhe për hapësirën edhe shpresojnë që ju kemi në festivalet. Para se të ndohemi, gjithsesi, para se të ndohemi nga studio, se regjia po pytë, po më duket nuk është kuptu, do të ketë publik në festival? Do të ketë publik? Po, absolutisht, po, do më thoni, kemi 40% të kapacitetit total, që i bjenë në numra dikon në rrët 120 vende. Po. Po, për fatë keqë, nuk mundë me miqit pash krejt biletat në shqitje, shka kështë veqë i kemi premtu shumë bashkëpuntorve apo përkrasve që na kam përkra deri tani, po i kemi një pjesë të biletave në shqitje në disa nga lokalet në Prishtinë, për shambull në Hana, në Tokbashqe, në Soma, këtu në Qendër, edhe në Supercyclist në Arbëri. Jemi mënu mi shkep lokacionet në për vendet ndryshmet Prishtinës që ku dhe që tjetë me pas shansë me shku me blej biletet. Me blej biletet. Qmimi është 4 euro, është një qmim shumë modest, po edhe për shkakt pandemisë jemi mundu që me qenë sa ma
I vëlletëshëm, okay. si që me ju pështohet, në të shtatë gjithve. Një që me ju vëlletëshëm edhe për biletën, mund t'i gjeni në lokacionet ku edhe të regoj Besniku, krejt ju që jenit interesume dhe doni me po filma dhe dokumentar të ekspeditave të ndryshme në natyr, po ashtu pse ju me shku me u inspiru edhe në tardmen me realizu edhe na si vend vetë në do një dokumentar të tilo se film. Besnik, falim derit. Falim derit shumë për juve. Êshtë momenti që të shkojmë me Nitën,